Efektet që do të psoj ekonomia nga izolimi pandemis do tjeti dyfisht, si nga ana e kërkesës, ku konsumi dhe investime do të bjen, ashtu edhe nga oferta, ku prodhimi dhe volume tregtare do të kurën. Por askush deri më tani nuk llogarit dot kostot, por aq kosa nuk dihet kozgjatja e pandemisë. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Genti Seiko në një intervistë për Vision Plus thotë se me mirë menaxhim situata mund të përballohet edhe për 3 muaj me radhë. Masat e Bankës së Shqipërisë janë në njëri kah, në kahun e ofertës. Sigurisht që ka shumë masa tjera që janë masat që janë ndërmarrë nga qeveria shqiptare, të cilat ato janë bërë publike, që kanë bënë me politikën fiskale, me lehtësirat fiskale. Duke marrë në kompleks të gjithë masat e marra, unë mendoj që të paktën për një tre mujor ne jemi të përgatitur për të kaluar këtë situatë. Është për të parë dhe për të vlerësuar, unë thashë në fillim të intervistës që nuk mund të kemi shifrat sakta, por me burimet dhe rezervat që ne kemi, sigurisht që besoj që një tre mujor neve përballojmë me sukses të situatë. Sipas guvernatorit, aktualisht jemi ende larg skenarit për të prekur rezervën valutore. Kjo pasi fillimisht banka mund të përdorë mekanizmin që njihet si lehtësimi sasior, që parashikon blerjen e bonove të thesarit të qeverisë. Po i njëjtojmë dhe përfurnizojmë tregun me likuiditetin e nevojshëm. Kemi organizuar ankande pa limit gjatë kësaj periudhe për të furnizuar sistemin bankar me likuiditet. Në rast se sistemi bankar do të ketë nevoja të mëtejshme për likuiditet, ose qeveria do të ketë nevoja të mëtejshme për likuiditet në rast të vazhdimit përkeqësimit të situatës, nga izolimi dhe bllokimi, nga kjo gjendje bllokimi, atëherë sigurisht që neve do të përdorim lehtësimin sasior, pra nëpërmjet sistemit bankar do të bëjmë bono thesari të qeverisë shqiptare, po kjo mbetet për tu parë në rast se do të kemi një situatë më të përkeqësuar. Rezerva valutore është instrument, element i fundit që mund përdore, jo se është tabu, po ka kritere ligjore të përcaktuara dhe ekonomike për përdorimin e rezervës valutore. Unë besoj që me instrumentat që përmenda ne nuk do të shkojmë ke prekja e rezervës valutore, pasi dhe logikisht ne kemi mallra dhe materiale importi të nevojshme për vazhdimin normal të jetës, në radhë parë ushqimet dhe pasaj materialet e tjera, dhe ekonomia pavarësisht me kufizimet e caktuara po vazhdon të funksionoj. Por izolimi nga pandemia ka sjell edhe një nënçmim të monedhës kombëtare, duke bërë që kursi këmbimit të psojë luhatje, që nga koha e karantinës euro është forcuar me rreth 9 lek, duke u këmbyer me 131 lek në tregun valutor. Situata aktuale ka bërë që këto kanale të ndërpriten. Turizmi i pari, ne jemi koshient. Po kështu, investimet të hyrat e tjera janë bllokuar. Janë bllokuar si pasojë e masave izoluese për të ruajtur shëndetin e popullatës. Dhe natyrisht do të kemë një ndikim në kursin e këmbimit. Pra, kursi i këmbimit është në radhë të parë rezultat i kërkesës dhe ofertës për euro në treg. Megjithatë, do të thojë që sot ne vëmëre një stabilizim, pra një ngushtim të spreadeve në kursin e këmbimit. Shpresojmë mos kemi një mbiçmim të vazhdueshëm më shumë të lartë. Ajo që ka pritë të ndodhë më tej është një rritje e çmimeve për produkte dhe shërbimet, por Banka e Shqipërisë thotë se për shkak të rezervave që ka tregu, rritja nuk pritë të jetë e ndjeshme. Dhe çmimet një lloj si kursi i këmbimit përcaktohen nga kërkesa oferta në treg, por një lajm i mirë është që ne kemi rezervat mjaftueshme, rezervat mjaftueshme ushqimore ose për mallrat kryesore që ka nevojë tregu. Jo vetëm për një tremujor, por dhe për më shumë se një tremujor, dhe kjo do të garantoj që mos kemi një rritje të ndjeshme të çmimeve. Do të ketë sigurisht luhatje në disa produkte të caktuar, në disa mallrave, në disa mallra të sportës, për të cilat mund të ketë një kërkesë më të madhe nga tregu. Besoj që rritja e çmimeve nuk do të jetë nëpër masa galopante. Zoti guvernator, faleminderit. Faleminderit juve.